i ndodhur 22 km nga qyteti i Pogradecit. Fshatelin është një prej destinacioneve turistike më të vizituar në juglindje të vendit. Ajo që e bën të veçantë dhe më të kërkuar nga turistët e huaj dhe vendas është bazilika e cila ndodhet mbi fshat. Per herë të parë, Drejtoria e Monumenteve të Kulturës zbuloi të plot mozaikun që i përket periudhës së sundimit të perandorit Justinian. Vitin e kaluar ka qenë hapur pjesa e pastoforit, e cila ka qenë ekspozuar për gati 2 muaj, dhe këtë vit do të vendosim që të lëmë të ekspozuar për gati 2 muaj dhe pjesën e narteksit. Një prej elementëve më interesantë që mund të ketë ky mozaik për të parë dhe për të vizituar. Drejtori i Monumenteve Gjergji Koki tregon se qëllimi është që t'i bëhet një hon vlerave që përcjell trashëgimia. Fluksi lart i turistëve që vijnë dhe vizitojnë rajonin na ka detyruar, si thua, në një lloj mënyre, por dhe dëshira e mirë për të ekspozuar dhe për të treguar vlerat tona më të mira, por edhe për të krijuar një destinacion tjetër kryesor në pjesën e rajonit të Pogradecit, na ka detyruar që të marrim këtë lloj vendimi për të hapur mozaikun e Limit. Për ndërtimin e mozaikëve janë përdorur gurë të vegjël në formë kubikësh me përbërje gëlqërore dhe mermeri.